Sonja dhe Zotrin do cilin për ju edhe tashmë për herë të parë një vepër të Xheneta Kadillarit, po ashtu një artiste sjell për herë të parë në program. Ndihem si ftua, quhet vepra që ajo ka përzgjedhur për ne, ja ku e keni. Në fakt, ky titull kur ma tha mua duke ironik, pak me humor, po më pëlqeu shumë. Më shkaktoi më njëherë një buzëqeshje në fytyrë vajt në kanavac me përmasa 86-85, edhe kjo me çmimin 1500 euro. Për shkrimin që autori e ka bërë veprës është që bukuria e femrës nuk është vetëm tek proporcioni trupit dhe linjat perfekte, por bukuria shkirtërore. Dhe në momentin kur këto dy bukuri situash ndërthuren dhe harmonizohen me botën brëndshme të një femre. Pse nga pëlqejnë frutat? Sepse ato janë të ndryshme dhe për gjithë se cilin që ka shpirt artisti, është një poezi alegorike. Dhe vepra në fjalë, të paktën artisti ja kështu e ka interpretuar, Xheneta Kadillari ka dhe një pjesë të veprave, ka një koleksion në Galerinë Kombëtare të Arteve. Ka dy-tre punë, duke dy-tre punë, nuk e di. Ka dy-tre punë, ka studuar në Institutin e Lartë të Arteve në Tiranë, është ndërsa shkollën e mesme ka bërë në Shkodër, në Prenk Kjakova, është antarë e Shoqatës së Artistëve Figurativ Lindelia në Shkodër, pra është një artist e Shkodrës, sipërket Shkodrës, antare e Grave Artiste Lind Art dhe e Mish e Van Gogut në Amsterdam. Sigurisht ka qëllur shumë ekspozita brënda dhe jashtë vëndit. Ju përshioni tashmë të plot, veprën saj ndihem si ftua. Komenti i tëftuarve të mi. Pra të parë është ajo që gjithmonë themi dhe natyrisht që qëndronë sa herë që e shikoj veprën të transmituar në ekran, është që vepra duhet parë këtu, duhet parë, sepse në gjyrat janë shumë agresive, ndoshta nga ndryqimi, dhe ka një tjetër lloj delikatese. E kuqja nuk është ajo e kuqja e ndezur, apo jo, Romir? E kupton dhe vetë, që ka një ndryshim shumë të madhë, po një disë vështrimit, do me të në duhet them që në qofë se je interesuar, duhet vishë të shikosh punën këtu. Po, pa tjetër, publiku e ka dërë në hapë. Ndryshon edhe ekrani. Është ekrani jonë këtu që i ka një dhe mëzë. Apo mjëta. Me gjitha të humbet piktura në transmitim. Kjo është që duhet parë live. Po, pa tjetë. Për vetë veprën, femra e bëshme gjatë gjithë historisë njerëzimit ka qenë një simbol qëndror i pjellorisë, i matriarkatit, i maternitetit, i mëmsis, i fuqis, i dhënjes i gjirit, i dashuris, dhe si thua është një loj gardhi për të rrethuar gjithë jetën. Kështu që kemi në mënyrë konstante që nga 25.000-6.000 vjetë më përpara shembuj të cilat femrën e bëshme e kanë si figurë qëndrore, të kolme, të bëshme, me volume, e kanë figurë të tyre qëndrore. Po të dalim pak më vonë, do më thënë, aji Venus i Willendorfit që është në Gjermani, është ajo, po të shikoni, i kemi paka shumë, po një loj stilizimit asaj femre. Po të dalim pasaj tek Rubens, po të dalim pasaj tek Tiziani, po të dalim pasaj tek Botero, kjo ka një loj boterizmi, do më thënë, aji piktori kolumbian. Kemi disa imazhe që ndërko regjia mund të nëjë bëj të dukshme, në qofë se do të nëjë, në qofë se regjia do të nëjë kiste mundësi. Dhe natyrisht, më kupton, femra është e tillë që, si thua, e admiroj këtë lloj pikture sepse i shmanget trendeve ku femrat sot... Është e vërtet. Është e vërtet, është e pa Photoshop, është në mënyrë brutale, natyrale. Dhe natyrisht... Nuk ka pse dali domosdoshmërisht e bukur. Nuk ka pse dali, po asë hall, asë... Po për atë është e kuruar, asë e kuruar. Natyrisht, vetë Xheneta e di që është një... Piktore e cila ndihet shumë afer me impresionin. Piktore në natyrë është impresioniste, e ka emocionin primar. Dhe natyrisht për të nuk ka rëndësi mishi se sa ka emocionin. Dhe natyrisht është një loj mesajji që bukuria e vërtet që ndronë në raportin që ke me vetën dhe emocionin që transmiton, jo të ka jo tjetra që duket në pamjën të parë. Dhe më thënë, bukuria është ajo që shikon shikusi, po që ka emocionin brënda vetës. E gjithë të bloja është mbajtur me ngjyrat, dy nga ngjyrat primare, dhe më thënë e kuqja e verdha dhe bluja janë ngjyrat primare, dhe pas të hapet gradualisht në ngjyrat sekundare dhe terciare. Jo, naturisht, ajo, dita kompozoj mirë, po kësë fondi i kuq këtu, kjo draperia, të kujton tipiken e modeleve që pikturoheshin në shkollë, në akademi. Dhe kjo, jam e sigur që e ka kompozuar në mëndje si kur ta ketë kompozuar në shkollë. Edhe modelet në shkollë kanë qenë të tjela. Kanë qenë dhe të tjela. Ka pasur dhe të varfër, të dobët, ka pasur dhe njerës të cilët. Nuk e dipë se dole në mod kukula Barbie, pastaj. Pastaj do në bukuria femërore, filloj të kalon të një tjetër loj proporcioni. Natyrisht, sot modelet janë të gjitha
të gjitha të holla. Shumë të holla. Po të heshim Kim Kardashian, që është të tjetër gjë, pastaj. Por ja revolucionarizoi ajo sërish e ktheu vëmendjen Kim Kardashian tek format. Si thua, forma fizike nuk është ajo që duhet determinoj mbi raportet personale midis njerëzve. Po. Unë do thoja okay, tash se po bëjmë unë si kompetitor. Me thënë të drejtën, më vjen të them atë ndjesinë e parë që kam, kupton? Dhe kam përshtypjen që çdo njeri përballë një pikture ndjen të thotë diçka, në këtë sens e kam që do falet qofse në një. Nuk ka problem ajo. Është kënaqësia jon që të kemi të ftuar dhe mik programit edhe të ndajmë se imazhi është në fund ditës. Më pëlqen një gjë, kjo besoj hyn tek nudot. Po, është nudo, po. Është nudo. Do të thënë si stil, themi. Më pëlqen ideja që, domethënë, është ka bër atë përngjasimin me frutin e ftohtit, ashtu ja ka vënë dhe po. Ashtu ja ka vënë dhe emrin, ndihem si ftuar. Po, natyrisht ka dhe epshin, ka dhe pjesën seksuale, po, ka dhe ngrënien këtu. Dhe është vërtet interesante, është interesante edhe përzgjedhja e frutit, se mund ta kishe bërë dhe si pjeshk ose ta kishe. Po, ngjan, po, e vërtet është. Një frut tjetër, domethënë, po ftoi në vetë vetë. Jo, pjeshk, jo, vetëm pjeshk. Po, ftoi është pak i dhe i sartë, edhe jo mëllë. Okej, e lëm pjeshkën, si dartë, po themi. Po, ftoj, po ta mendosh është një frut vërtet kompakt, vërtet interesant, po, e vërtet. Ka të ngjyrën e florintë, do më thënë, ka të pushin, ka të mishin e fort shumë, në është hidhur nga i herë. është vërtet, më pëlqen shumë pikërish krasimi me pikërish me frutin e ftoj. Besoj se ja ka zjedhur veta jo, titullin. Po, është titulli që ka vënë autoria veprës. Shumë interesante, ju falenderoj. Kalim tek vepra, pa tjetër, përshëndesim Xhenetë.